siguria kombëtare është një nga funksionet themeltare të një shteti. Në këtë kuadër, forcat e armatosura të Republikës Shqipërisë kanë për detyrë përmbushjen e misionit të tyre kushtetues, mbrojtjen e tërësisë territoriale, ndihmën në përballimin e emergjencave të ndryshme dhe marrja pjesë në kuadër të mbrojtjes kolektive. Për të bërë të mundur realizimin e këtij misioni, përveç forcave aktive, lindë e nevojshme, sidomos në kohët e sotme, aktivizimi dhe implementimi i komponentit rezervist, i cili është një burim i vlefshëm dhe i rëndësishëm për përballimin e situatave të jashtëzakonshme. Për të kuptuar rëndësinë e një personel rezervist, të komponentit rezervist, duhet të dimë së pari çfarë përfaqëson një personel rezervist. Një personel rezervist është një qytetar, ish ushtarak ose jo, i mirë pajisur dhe i mirë trajnuar, i aftë i bashkohet forcave aktive për të përmbushur misionin e tyre kushtetues. Rezervistët përbën një forcë mbështetëse e cila mund të mobilizohet shpejt për të plotësuar kapacitetet e forcave aktive, duke krijuar një sistem më fleksibël dhe më ekonomik të mbrojtjes.